Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të fokusohemi tek ecuria e mëtejshme në planin afatshkurtër të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Në emisionin e sotëm unë kam një të ftuar shumë të veçantë. Është eurodeputetja gjermane zonja Viola von Kramon, e cila është raportuese e posaçme e Parlamentit Evropian për Kosovën. Zonja Kramon, shumë faleminderit vërtet që gjetët kohë të bisedonit me ne. Është kënaqësi dhe privilegj për mua t'ju kem në programin tim. Ju falenderoj shumë që më kontaktuat dhe është një privilegj i madh për mua të jem e ftuara juaj. Faleminderit. Zonja Kramon, ndërsa po përgatitesha për këtë program, lexova shumë artikuj që ju keni shkruar dhe shumë mesazhe që keni publikuar në rrjetet sociale. Fillimisht, doja të startoja me një citim tuaj në lidhje me atë që ndodhi në Banjska në veri të Kosovës. Ju keni deklaruar për mediat serbe se Milan Radojčić duhet të ekstradohet në Prishtinë për t'u hetuar, siç duhet, në lidhje me sulmin në Banjska. Por ne e dim fare mirë se Radojčić jeton në Serbi dhe nuk është në burg. Dhe askush në këtë vend, pra në Serbi, nuk thot se ai duhet ekstraduar në Prishtinë. There is not a single person who is articulating the message in Serbia that he should be extradited to Pristina. Well, that is part of the problem. Indeed, I think this is what we can expect after this terroristic attack. It was Është një pjesë e problemit, e vërtet. Mendoj se këtë mund të presim pas këtij sulmi terrorist. Ishte shumë e qartë se ai qëndron pas kësaj, por ende si dim motivet e sakta. Mendoj se na takon ne në Parlamentin Evropian të bëjmë presion mbi Komisionin për të ushtruar presion mbi shërbimin e jashtëm evropian dhe për të marrë sa më shpejt raportin e ndërmjetëm, disa rezultate të gjetjeve të KFOR-it, ndoshta edhe të disa ambasadave të tjera diplomatike që merren me këtë rast dhe sigurisht në fund u takon autoriteteve të Kosovës të sigurohen që kemi hetimin dhe raportin e duhur dhe e gjithëpërfshirës. Është padyshim në interesin ton, siç kemi thënë në rezolut, të kemi ato rezultate sa më shpejt të jetë mundur. Po ne e nxitëm. Edhe një fjali. Ne e nxitëm bashkëpunimin e pakushtëzuar të Serbisë në këtë procedurë. Yes, and we pushed, and just one more sentence, we pushed the unconditional cooperation of Serbia in this procedure. But you underline... Ju e nënvizuat pikërisht këtë mesazh që është edhe pyetja ime e radhës. Serbia duhet të bashkëpunojë për të ofruar fakte dhe të dhëna konkrete nga tereni. Ju mëtej nënvizoni. Nëse Serbia nuk arrin të bashkëpunojë, nëse hetimi nuk është transparent, atëherë do vendosen masa kufizuese. Sa kohë mendoni ju, zonja Kramon, se do të zgjas hetimi dhe sa i gatshëm është Parlamenti Evropian të vendos për sanksione ndaj Serbisë? Well, I mean, it is difficult to assume and to estimate what is the appropriate period for this. I hope that a big part and big chunk of the data... Do me thënë është e vështirë të supozohet dhe të vlerësohet cila është periudha e përshtatshme për këtë. Shpresoj që një pjesë e madhe të dhënave të jetë mbledhur nga aktorë të ndryshëm, por sinqerisht nuk kemi marrë asnjë informacion. Kjo ngre shumë shqetësime dhe shumë dyshime. E kam fjalën për kërcënimin që është dhënë, apo që është bërë nga Serbia dhe para ushtarakët me 24 shtator. Mendoj se ngre shumë pikpyetje në shumë kryeqytete europiane. Mendoj se tani jemi 2 muaj më vonë, por ende nuk është publikuar asgjë. Kjo është absolutisht e papranueshme. And I think now we are almost 2 months later and still there is nothing being published so far. And that is absolutely unacceptable. Mrs. Kramon, Zonja Kramon, a e shihni tani Beogradin dhe elitën e saj politike në një tjetër këndvështrim, pikërisht pas asaj që ndodhi në Banjska në veri të Kosovës? I mean, there is one clear leverage which we have. If we stop the money to Serbia, I think this would be a very soft spot. Do me thënë ka një ndikim të qartë të cilin e kemi. Por nëse ne ndalojmë parat për Serbin, mendoj se ky do të ishte një vendim shumë i butë për presidentin Vučić.
Vučić do jetë para zgjedhjeve dhe gjëja më e keqe që mund t'i ndodh është t'i shpjegoj publikut votuesve të tij pse Bashkimi Evropian pezulloi fondet dhe pse mori masa kundër tij. Mendoj se nëse nuk ka bashkëpunim, nëse s'ka ekstradim, nëse s'ka transparencë të plotë të hetimit në vazhdim, Bashkimi Evropian nuk duhet vetëm të flasë, por dhe të veproj dhe shpresoj se disa prej tyre do t'i shohim shpejt. Show action, and I hope we will see some of them soon. Në çkuptim së shpejti, çfarë lloj veprimi keni parasysh? Në një nga komentet tuaja, ju rekomanduat anullimin e takimeve të nivelit të lartë për udhëheqësit serb, ndalimin e fondeve të Bashkimit Evropian për infrastrukturën ose masa që ndikojnë në negociatat e Serbisë me Bashkimin Evropian. A mendoni ju se mjaftojnë këto masa ndëshkimore për të lëkundur pozitën e politikës serbe? Well, at the moment, I think President Vučić is rather weak. He was faced with a demonstration over the... Për momentin mendoj se presidenti Vučić është mjaft i dobët. Ai u përball me demonstrata gjatë pushimeve verore. Qindra e mijëra njerëz u mblodhen në rrugë. Ata shprehen pakënaqësi ndaj qeverisë në pushtet dhe veprimeve të tyre. Unë mendoj se ka shumë presion dhe do prisja të shihja një pjesë të hetimit lidhur me incidentin në Banjsk deri në fund të vitit. Këtë kemi formuluar në rezolutën tonë dhe këtë presim, të paktën ne në Parlamentin Evropian. We formulated in our resolution, and this is what we expect at least in the European Parliament. Mrs. von Kremen, basically for the sake of this interview, I wanted to separate the attitude and the relations between Prishtina... Zonja von Kremen, për hir të kësaj interviste, doja ta ndaja qëndrimin dhe marrëdhëniet mes Prishtinës dhe Brukselit, Beogradit dhe Brukselit për të folur për këtë dialog. Këtë dialog të vazhdueshëm që po vazhdon pambarimisht dhe që duket sikur nuk ka ende dritë në fund të tunelit. Cili është këndvështrimi juaj në këtë çast lidhur me dialogun pas vizitës së pesëshes së madhe në Prishtinë dhe Beograd dhe më vonë në Bruksel, pas takimeve që zhvilluan kancelari Scholz, presidenti Macron, kryeministri Meloni, Joseph Borrell dhe Lajçak me kryeministrin Kurti dhe presidentin Vučić veçmas. U krijua një farë optimizmi, por cili është këndvështrimi juaj për këtë situatë në këtë moment? There was some optimism, but what is your perspective on this situation at the moment as you see it? Well, I mean, we have to be honest. In the end, no matter how much engagement, no matter how many high-level meetings, no matter how many incentives we give into the dialogue, in the end, we need political will on the other side as well. At the moment, it seems to me, and not only... Dua të jemi sinqert. Në fund të fundit, sa do angazhim, sa do takime të nivelit të lartë, sa do të nxisim dialogun. Në fund, na duhet vullneti politik edhe nga pala tjetër. Për momentin mua më duket, dhe jo vetëm mua, por edhe shumë vëzhguesve të tjerë të jashtëm, se ka më shumë përfitim si për Beogradin, ashtu edhe për Prishtinën, nëse zgjejmë zgjidhje, nëse sarrim një kompromis, dhe kjo është shumë për të ardhur keq. Dua të them, po, sigurisht, mund t'i kuptoj atë dyja palët. E kuptoj pse është shumë tunduese të mos bëjnë kompromise, pse është edhe rrezik i lartë politik t'ia shesësh kompromisin publikut vendas. Duhet të mendojmë edhe për atë që është në rrezik. Vitin tjetër ka zgjedhje në Parlamentin Evropian, duket zgjedhje në Washington, dhe asnjëra palë s'duket mirë për sa i përket, le të themi, favorizimit të dialogut si përparësi, qoftë e Brukselit apo e Washingtonit. Në këtë aspekt, më mirë do të ishte që kjo dritare e mundësive tani është gati, dhe nëse nuk mund të arrijmë një kompromis tani, do të jetë shumë e vështirë pas vitit të ri, pasi filluam me fushatën tonë zgjedhore, pasi u bë e qartë se ndoshta Biden nuk do të rizgjidhet. Dhe kështu, unë vërtet do t'i kërkoja secilit që ka përgjegjësi që të sigurohet që ta përdorim këtë dritare mundësisht tani dhe të mund të kemi vërtet disa rezultate dhe se ne mund të vazhdojmë me dialogun që realisht t'i bëjmë të dyja vendet sa më shpejt të jetë mundur antare të Bashkimit Evropian. Është ende një proces lidhës dhe natyrisht dua të theksoj se vendi që ka zbatuar më shumë reforma, që përputhet më shumë me politikën e Bashkimit Evropian, do të jetë i pari, por hapi i parë, parakushti për gjithçka, është dialogu, aq i keq sa ç'është. But the very first step, the precondition for everything is the dialogue, as bad as it is.
Në fakt, kjo është marrëveshja e Brukselit dhe aneksi i Ohrit. Të dyja palët e kanë pranuar. Kryeministri Kurti thotë se është gati ta nënshkruajë. Presidenti Vučić nuk e ka nënshkruar dhe nuk duket se ka ndërmend ta bëjë këtë. Në bazë të zhvillimeve të fundit, duket sikur kryeministri Kurti e ka pranuar propozimin e fundit për asociacionin e komunave me shumicë serbe dhe po e ndjek këshillën tuaj, kur ju keni thënë, dhe ju citoj, është në të mirën e Kosovës që të përqendrohet më shumë tek vetja dhe të përmbush detyrimet që ajo ka marrë përsipër. Nuk përbën ndryshim nëse e drejtoni gishtin diku tjetër dhe besoj se këtu e keni pasur fjalën për Beogradin. Absolutisht. Mendoj se ky do të ishte një hap i madh. Do isha shumë e lumtur nëse do të shihnim pak zbatim të tij. Ndryshe është të pranosh propozimin, ndryshe është Sidomos në Ballkan. të rregullosh shumicën për zbatim. Siç thash më parë, nuk është e lehtë. Nuk e kam zili, nuk jam xheloze për të qenë vendimmarrëse atje në këtë moment. Nuk po them se kjo është detyrë e lehtë, por nëse shihni perspektivën e vendit, veçanërisht të Kosovës që ka një popullsi të re, Shumë dinamike. pro-EU, pro-Western, shumë pro Bashkimit Evropian dhe perëndimet për brezin e ardhshëm. Ju do donit të jeni pjesë e familjes europiane si antar i Bashkimit Evropian. Kosova ka aplikuar për në Bashkimin Evropian dhe Këshillin e Europës. Mendoj se do të ishte mirë nëse hapin e parë e shohim të hedhur nga kryeministri Kurti. Kjo do të ishte në thelb këshilla juaj për autoritetet e Kosovës, pra që të fillojnë zbatimin e marrëveshjes së Brukselit dhe aneksin e Ohrit. The Brussels Agreement and the Ohrid Annex. Well, yes, of course. I mean, this is trying, or this is what we are trying to convey as a message for quite some time now. Po sigurisht, dua të them se këtë jemi munduar të përcjellim si mesazh prej shumë kohësh. E di që nuk është e lehtë. E di që situata në veri është shumë e ndërlikuar. E kemi parë, e kemi ndjekur bregtisin e institucioneve, bojkotin e serbëve në veri për zgjedhjet lokale. Zhvillimet ishin shumë të trishta, por sidoqoftë, do t'i kërkoja kryeministrit Kurti të bëjë hapin e parë dhe të fillojë zbatimin e propozimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Do të thosha se kjo do e lehtësonte të gjithë procedurën dhe mund të shihet si një kredit i parë ose si një sekuencë ose si një hap i parë i sekuencës dhe presioni do të ushtrohej mbi Beogradin. Është e qartë se Brukseli, Washingtoni dhe Berlini ose kryeqytetet e tjera do të funksiononin vërtet për ta pranuar këtë, për të arritur në një marrëveshje, për të arritur në nënshkrimin dhe për të sjellë jetë në këtë marrëveshje, e cila tani është natyrisht strukturë teknike. Washington and Berlin, all the other capitals would really work then to accept this and to come up with this audit agreement, to come up with a signature and to really bring life into this agreement, which is, of course, right now a rather technical framework. Mrs. von Kremen, Zonja von Kremen, po ju citoj sërish. Keni thënë në rrjetet tuaja sociale, uroj që Vučić ta bëjë atë që ka thënë, se do të zbatoj, duke qenë se nuk e ka firmosur marrëveshjen, çka ishte shumë e trisht dhe për të ardhur keq, por ai premtoi se do ta realizojë edhe pa e nënshkruar. Është një qëndrim i përhapur gjërësisht në Ballkan që thotë se presidenti Vučić është mjeshtër në lojën e hapësirës që i lejohet nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara gjithashtu. by the European Union and by the United States as well. No, this is absolutely true, and we can never allow this to happen. So that was the promise he has given to Borrell and to our special envoy Miroslav Lajčák. I actually regretted that they have Jo, kjo është absolutisht e vërtetë dhe kur nuk mund të lejojmë të ndodhë kjo. Ky ishte premtimi që i ka dhënë Borrellit dhe të dërguarit ton të posaçëm Miroslav Lajčák. Në fakt më erdhi keq që se kanë detyruar të nënshkruaj. Unë mendoj se ishte gabim i madh që e lejuan të mbante këtë premtim verbal, por atëherë
në rregull, ta marrim këtë premtim verbal si premtim. Pasi të zbatohet asociacioni, atëherë ne kemi nevojë për zbatimin e plot nga ana e Beogradit dhe përveç Selisë OKB-s, këtë ka deklaruar dhe Ursula von der Leyen javën e kaluar në Prishtinë dhe Beograd. Është një njohje de facto dhe kjo veçanërisht për njerëzit në Kosovë, për vendimarrësit në Kosovë, do të ishte një përfitim i madh për të gjithë, për të gjitha arritjet e tyre, për të gjitha përpjekjet e tyre për të ecur përpara. Këtë po kërkoj unë. Ju lutem, shfrytëzojini këtë mundësi dhe shikojini si një shans që vendi juaj, brezat e ardhshëm, të futen në familjen europiane. As the chance for your country, for your next generation to jump in the middle of the European family. Zonja von Kremen, ju keni thënë se, ju citoj, nevojitet që Bashkimi Evropian ta kuptoj ku qëndron Serbia dhe ju shtroni pyetjen. Është interesi i tyre, pra i Serbisë për të bashkëpunuar me Bashkimin Evropian? Nëse më lejoni, dua t'ju a bëj unë juve këtë pyetje. Well, I mean, this is what we say in Germany, the politic. So this is like a swing. You never know where Vučić stands. Ne në Gjermani këtë e quajmë politika shaukel, por kjo është si lëkundse. Asnjëherë nuk dihet qëndrimi i Vučić. Të gjithë po takoheshin në Tiranë, ai udhtoi në Kinë dhe ky është sinjali që po marrim gjithkohës. Megjithatë, i takon Bashkimit Evropian të vendosë çka arritur vërtet Beogradi dhe çfarë ka zbatuar qeveria. Për momentin flasim për dialogun dhe ne këtë dialog të gjithë duam. Çfarë duhet bërë nga njëra apo tjetra anë? Kur të kemi mbaruar me dialogun, kur Kosova mund të ecë përpara, atëherë ne shikojmë me kujdes, me imtësi procesin. Sigurisht nëse zbatimi i reformës për drejtësinë, për lirinë e medias dhe të gjitha të drejtat nuk janë të qarta dhe nuk përmbushen, do t'i kundërshtonim absolutisht hapat e ardhshëm drejt procedurës apo bisedimeve të anëtarësimit. We would absolutely object the next steps towards or into the accession procedure accession talks. But it looks as Duket sikur Kosova po luan një rol të rëndësishëm në politikën e brendshme të Republikës së Serbisë, siç jam i sigurt se e dini. Sondazhet e fundit tregojnë se ka mbështetje publike në Serbi për qëndrimet e ashpra të qeverisë, madje edhe të partive opozitare për qëndrimin ndaj Kosovës. Edhe kur i pyeten serbët nëse mund të tregojnë më pak përkrahje për politikën e ashpër kundrejt Kosovës, për një pranim më të shpejtë në Bashkimin Evropian, opinioni publik e refuzoi. Nëse e marrim të mirëqen vlerën e këtyre sondazheve, ato tregojnë të vërtetën dhe nuk manipulohen. Atëherë, Bashkimi Evropian duket se ka një problem shumë të madh në Serbi. in Serbia. Well, to be honest, I have seen also different figures. The figures say that the voters or the potential voters of the pro. Të them të drejtën, kam parë shifra të tjera. Shifrat thonë se votuesve apo votuesve të mundshëm të opozitës pro-europiane nuk u intereson Kosova. Unë mendoj se e kanë pranuar tashmë vendimin që Kosova është e pavarur dhe sa ata e trajtojnë Kosovën si shtet më vete. Mendoj se edhe Vučić mund t'i bëjë votuesit e tij të besojnë se kjo është një gjë e mirë për Serbinë, për Bashkimin Evropian dhe për zhvillimin e ardhshëm të Serbisë. Por nëse ndiqni lajmet dhe mediat, nëse shihni shtypin bulevardesk dhe nëse shihni sa hapësirë u japin zërave nacionalist dhe sa e kanë përdorur Kosovën, sidomos në javët dhe muajt e fundit, atëherë ata janë të dobët, sepse kanë presion, sepse kanë demonstrata në rrugë, sepse mendojnë se ka diçka të ligë në vend. Po e kanë përdorur Kosovën, por më parë, nëse shihni anketat afatgjata, Kosova nuk ka luajtur rol. Por, për momentin, duket sikur kjo mund të jetë vendimtare, por në fund, do thosha nëse njerëzit janë të lumtur me çdo gjë tjetër në vend, nuk u intereson situata dhe status quo-ja e Kosovës, por nëse Vučić nuk ka asgjë tjetër për të ofruar, atij duhet Kosova për të luajtur, dhe kjo është jashtëzakonisht e trisht, është abuzimi i dialogut dhe procedurës në vazhdim. This is an abuse of the ongoing dialogue and the ongoing procedure.
And in this program, Në këtë program, zonja von Kremen kam patur shumë intervista me politikan dhe analistë politik sërb që thonë se Vučić po e luan fort kartën e Kosovës. Mesazhi që ai po përcjell dhe mënyra se si po shpërndahet nga shtypi që kontrollohet prej tij e bën shumë të vështirë për të kuptuar anën tjetër të medaljes. Çfarë përfiton Serbia nëse nuk merret më me Kosovën dhe e ardhmja e Serbisë në Bashkimin Evropian do të dukej kështu edhe më e ndritshme. the future of Serbia into the European Union would look brighter. Absolutely, absolutely. And I really regret this, that this chance was not used. Absolutisht, absolutisht. Më vjen shumë keq që ky shans nuk u përdor nga presidenti Vučić dhe që Bashkimi Evropian nuk e ka kërkuar kurrë këtë. Jam e habitur që nuk i kemi kërkuar asnjëherë presidentit Vučić të përdor stendat e tij, jo për Kinën dhe Huawei, por për promovimin e bisedimeve të anëtarësimit në Bashkimin Evropian, për promovimin e dialogut të Bashkimit Evropian, për promovimin e nuk e di për investime direkte nga shtetë anëtare europiane e kështu me radhë. Sepse këtu është mirëqenia, kështu vjen parat, nga këtu vjen investimi, nga këtu vjen qëndrueshmëria. Kjo është krejtësisht e shkëputur nga ndërgjegjësimi publik, nga ndërgjegja publike. Mendoj se ky është një gabim i madh i udhëheqjes, veçanërisht i vetë presidentit Vučić. Consciousness, and that is, I think, a big mistake by the leadership, but especially by President Vučić himself. Mrs. von Kremen, Zonja von Kremen, si e shihni ju të ardhmen e afërt të dialogut? Zoti Lajçak ishte sërish në rajon. Ai vizitoi Prishtinën dhe Beogradin. Duket sikur do vijojmë njësoj edhe pas takimeve të 5 udhëheqësve kryesor të Bashkimit Evropian me Kurtin dhe Vučićin veçmas në Bruksel. Si e shihni pra ju ecurinë afatshkurtër të dialogut? what is your perspective on the near future of this dialogue? I think many options are on the table, but as I said at the very beginning of our conversation, in the end, Unë mendoj se në tryez ka shumë opsione, por siç thash në fillim të bisedës son, në fund duhet një vullnet politik, duhet një nivel i caktuar angazhimi dhe nga qeveria në Kosovë. Nëse kjo mungon dhe nëse keni përshtypjen se çfarëdo që të ofroni dhe sado stimuj të jepni është akoma më mirë të hidhni hapa të një anshëm dhe jo hapa bashkëpunues, është shumë e vështirë, do të thosha, për njerëzit në dialog, për të dërguarit tanë, për përfaqësuesit tanë që të nxjerrin ide të reja. Por presioni ndaj Serbisë është sigurisht një recetë, por kjo nuk mjafton, sepse në fund për kompromis ju duhet, siç thash më parë, një nivel i caktuar i kompromisit politik, gjithashtu nga ana e Prishtinës dhe nga Albin Kurti. Vërtet të shpresoj. I mean, putting pressure on Serbia is of course one recipe, but this is not sufficient because in the end, for compromise, you will need, as I said before, a certain level for political compromise also from the side of Pristina and from Albin Kurti. I really hope E kuptoj. that he Qaj të kuptoj se është në interes të vendit të tij. Mrs. von Kremen, there is a lot of... Zonja von Kremen, ka shumë diskutime në hapësirën shqiptare në Ballkan se si mund të vazhdojë Kosova me anëtarësimin e saj në strukturat euroatlantike, kur 5 shtete anëtare të Bashkimit Evropian nuk e njohin pavarësinë e saj dhe 4 shtete të NATO-s gjithashtu nuk e njohin atë. Duke patur parasysh faktin se Beogradi po i reziston këtij presioni për ta njohur Kosovën, që bashkë të hynë në Bashkimin Evropian. A shihni ju një strategji të veçantë për Kosovën? Siç e përmendët, ka shumë entuziazëm në Kosovë për t'u anëtarësuar në Bashkimin Evropian dhe në NATO në të njëjtën kohë. Pra, aty po ndodh krejt e kundërta e asaj që po ndodh në Serbi. Union and NATO at the same time, quite contrary to what is happening in Serbia. Well, I hoped that there would be bilateral arrangements from one or the other countries. I know that the bilateral relations with Greece are going very well, that there are continuous and permanent visits. Unë shpresoja se do kishte marrëveshje dypalçe nga njëri apo tjetri shtet. E di që marrëdhënie dypalçe me Greqinë po shkojnë shumë mirë, se ka vizitat vazhdueshme dhe të shpeshta, dhe ky është një sinjal shumë i mirë. Gjithashtu shpresoj se ndoshta njo se 2 vende të tjera mund të mendojnë ta njohin Kosovën, por padyshim,
Duket se është e vështirë dhe prandaj po e përsëris veten dhe nuk më pëlqen ta bëj këtë, por në fund, pa një dialog të suksesshëm do jetë padyshim shumë e vështirë ta njohin disa ose të gjitha vendet. Por sigurisht që do të ishte e dobishme nëse mund të fitojmë të paktën një ose dy vende nga 5. Mendoj se Spanja është shumë e vështirë. Kam dëgjuar se edhe Çipri dhe Rumania janë dakord ta njohim vetëm nëse do të ketë ndonjë marrëveshje bazë me Serbinë. Po sigurisht që do të bënte një ndryshim. Nëse kemi vetëm 3 shtete që se njohin, që nuk janë shumë, dhe lufta e Kosovës e meritonte njohjen e plot nga të gjitha vendet europiane, dhe kjo nuk ka asnjë dyshim. But of course, it would make a difference if you have only 3 non-recognizer left, which still, nevertheless, are much too many. And Kosovo had deserved the full recognition by all the European member states already 10 years ago. There's no question. A few days ago, I had a very good Disa ditë më parë zhvillova një bisedë shumë interesante me Eduard Joseph, një analist politik shumë i njohur amerikan, i cili theksoi se po të kishte treguar fuqinë e vet reale Bashkimi Evropian, dialogu mes Kosovës dhe Serbisë do të ishte zgjidhur me kohë. Ai shtoi se kjo gjendje vazhdon për shkak të dobësive që po tregon Bashkimi Evropian si blok në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Ju jeni dakord me mendimin e tij? Kosova. Do you share his view? Yeah, absolutely. There is no question about that. But what can we do? I mean, can we force the countries to recognize? I don't know what kind of procedures would have been possible for this. You might have just overruled the 5 non-recognizer. Absolutisht, nuk ka dyshim për këtë, por çfarë mund të bëjmë? Dua të them, a mund t'i detyrojmë vendet ta njohin? Nuk e di ç'është procedura të mundshme ka për këtë. Mund të mos pranohet nga 5 vende që se njohin, natyrisht. Ne në Gjermani dhe të tjerë do të kishim qenë pro, por sigurisht kjo vjen me një kosto dhe vendime të tjera. Ndoshta do të kishte le të themi një lloj hakmarrjeje ose një mundësi që ata të marrin hak. Kjo është do të thosha pak e rrezikshme në këtë strategji. Po sigurisht ne kemi 27 kryetar shtetesh që kanë 27 interesa kombëtare dhe kjo është jashtëzakonisht e trisht. Nuk e kemi përafruar politikën tonë të jashtme dhe të sigurisë në një mënyrë të tillë që do të ishte e nevojshme për të bërë një fuqi e fortë e për të folur bashkërisht. E dim këtë. Kemi kohë që po punojmë për reforma, por kjo është shumë e trisht. Mund të kishim gjetur një zgjidhje 9 vjet më parë, kur kishte një gatishmëri politike, veçanërisht në Beograd, kur kishte një dritare mundësie. I shoh problemet. Por kur flasim për situatën e 2023-shin, mendoj se është jashtëzakonisht e vështirë të kalojmë në një drejtim krejtësisht tjetër dhe për të hedhur poshtë vende që se pranojnë njohjen. I see the problems, but when we are speaking about the situation in 2023, I think it is extremely difficult to steer in a complete different direction and to overrule those non-recognizers. Po i afrohemi fundit të kësaj bisede, por zonja von Kremen edhe 2 pyetje të tjera. Ju jeni politikane me përvojë dhe doja këndvështrimin tuaj personal. A jeni optimiste se jo vetëm ka dritë në fund të tunelit për sa i përket dialogut, por të 2 palët do ta pranojnë atë që u është ofruar dhe do të vazhdojnë, siç e thatë, ta zbatojnë më shumë se sa ta diskutojnë? Will continue, as you said, to implement rather than talk about it. I mean, first of all, it would help if we see that Brussels awards the political compromises. So, for example, of course, in the case of Kosova... Dua të them para së gjithash do të ndihmonte nëse shohim se Brukseli tregon kompromise politike. Kështu për shembull, natyrisht në rastin e Kosovës, vendi ka pritur gati 6 vjet derisa mori më në fund liberalizimin e vizave. Pra Kosova i ka bërë të gjitha detyrat, detyrat e shtëpisë, quajeni si të doni, dhe në fund Këshilli vonoi masivisht për të çelur dritën jeshile. Pra, po nëse u kërkojnë vendeve ta bëjnë pjesën e tyre, duhet të bëjmë edhe ne pjesën tonë. Ndoshta ne mund të jemi edhe pak më nxitës për ata që bëjnë më shumë në këtë se sa ata që bëjnë më pak. Kjo do t'i tregonte edhe publikut në Kosovë dhe kryesisht do të bënte pak presion që ne kemi nevojë për veprime tani nga qeveria. Hapi tjetër do t'ishte të shkonim drejt anëtarësimit në Bashkimin Evropian.
në Këshillin e Europës, në NATO e të tjerë. Hapi i parë duhet hedhur tani, që është asociacioni. Pa të, s'do të ketë hap të ardhshëm. Hapi tjetër duhet të prezantohet sa më shpejt. Now this ASM. Without the ASM, there will be no next steps. But the next step then should be really be presented as soon as possible. And one final question. Një pyetje të fundit. Kur mendoni se këto masa kufizuese të vendosura ndaj Kosovës apo sanksione siç njihen ndryshe, apo sido që mund t'i referohemi atyre, do të hiqen? I mean Është një pjesë në Parlamentin Evropian, sepse ne s'kemi qenë kurrë pro kësaj. Po. That was Propozimi, ideja, koncepti erdhi nga komisioni ose më shumë nga Këshilli, sepse s'pan si të thuash mundësi tjetër për të marrë me Kosovën. Gjithmonë kemi ndier pendes për këtë, s'kemi qenë kurrë pro. Pra, për ne do t'ishte koha për t'i hequr ato masa. Për mua nuk ka asnjë arsye për t'i mbajtur akoma. those measures. So for me there is no reason to keep them. Kuptoj. Zonja von Kremen, shumë faleminderit vërtet për kohën dhe mendimet e drejt për drejta që ndat me shikuesit e Euronews Albania. Ju jam shumë mirënjohës. Faleminderit ju që më ftuat dhe mbrëmje të këndshme. Faleminderit. Edhe ju. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin ton të radhës, nga unë Franko Egro, faleminderit për vëmendjen dhe miru takofshim.